Dinamos. Nuk do të futem mund edhe të flas për këtë gjë. Çfarë ka munguar në karrierën tënde? Të jem një pjesë e kombëtares shqiptar. Një mosvlerësim i kampionatit shqiptar nga ana e trajnerëve. Kush ka ndikuar mendon? Formula apo? Po edhe formula, besoj. Mendoj se na shongur pak aku aty. Si ke marrë dhënë këndajën? Shumë mirë. Vetëm kur shkova ke ekipi i parë i Dinamos i thash mos hajde më stërvit tjetër. Nëse do të vinte një ftes ose nga Tirana ose nga Partizani do zgjidhje Tirana. Trajneri që flet shumë. Po demori personale e tjetër e mirë. Trajneri që ka më shumë vepra në kampionatin shqiptar. Ilir Daja patjetër. Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në episodin tjetër të Topcast. Këtë herë kam një tjetër lojtar i cili flet shumë me performancën e tij. E kam fjalën për kapitenin e Dinamos, Bruno Ditën. Bruno, përshëndetje, faleminderit që erdhët dhe pranuat ftesën. Përshëndetje, është kënaqësi e ime. Ky Topcast, Bruno, është jo vetëm për ato që ndjekin futbollin, por edhe për ato që se ndjekin futbollin. Kështu që është më shumë një rrëfim i yti gjatë gjithë karrierës deri në këtë pikë ku jemi sot. Na flit pak një herë për Brunon. Kush është Bruno? Për ato që s'e njohin. Bëj një përshkrim të shkurtër tëndin. Se ju futbollistë jeni çik fjalë pak, po hajde. Po, e vërtet. Bëj një jetë thjesht, jam më shumë familjar. Mundohem kam ato ritualet e mia përditshme. Po nuk dua të shfaqem edhe shumë publik. A kemi vënë re këtë, prandaj thash në fillim të hyrjes që flet më shumë për performancën e tij. Bruno, tek Dinamo momentalisht u bën 2 vite. Që je pjesë e Dinamos, si është, flasim pak në hyrje, si është gjendja tani te Dinamo, si duket atmosfera, si po të duket ty ekipi në syrin tënd si një kapiten? Për momentin është një ambient shumë i mirë, atmosfera shumë e mirë në ekip. Kemi, do thoja, ekipin më të mirë në Super League. Nga shikimi im si kapiten, po. Po që patjetër duhet të kemi edhe prurje në janar. Sa do e krijoj presidenca, nuk e di sepse është e vështirë, po tani në janar, por që ekipi është i mirë edhe Çfarë mungon Dinamos për të shtuar në janar, le të themi kështu, në syrin tënd? Nuk do të futem mund edhe të flas për këtë gjë, ato e di stafi se çfarë i mungon Dinamos, por që duhen lojtarë cilësor patjetër. Si është kjo Dinamo ndryshe nga sezoni i kaluar? Mendoj se është më e pjekur. Më e pjekur. Po. Është më e pjekur sepse kemi më shumë kohë që luajmë bashkë, edhe ja dim gjitha cilësitë njëri tjetrit. Prandaj them që është më e pjekur. A ndihesh aty ku e kam imagjinuar karrierën tënde? Bruno i vogël ka imagjinuar një të ardhme të vetën, të tijën. A ndihesh ti, a ke arritur qëllimin asaj që dëshiroje? Edhe pse jemi ende herët, se absolutisht flasim në tërësi të karrierës time. Po, në tërësi të karrierës tënde. Shiko, në fillim mendoja vetëm që të luaja ke Dinamo. Unë kam dalë nga shkolla e Dinamos. Edhe ato vite Dinamo ka qenë një ekip shumë i mirë, një ekip që diktonte në kampionatin shqiptar. Edhe kisha dëshirë të luaja tek Dinamo me ato lojtarë që kishe, sepse ishin më të mirë te kampionati shqiptar në ato kohë. Pastaj duke nuk kam shkuar në ekipe tjera, edhe gjithmonë mendoja që fundi karrierës doja ta mbyllja ke Dinamo sepse është edhe ekipi im i zemrës. Do ta mbylli Bruno te Dinamo karrierën apo? Me gjithë dëshirën, po. Nëse do të rikthehesh edhe një herë para karrierës tënde, çfarë do ishin gjërat që do ndryshoje dhe cilat nuk do ndryshoje? Çfarë do hiqe e çfarë do shtoje? Në futboll. Ajo që më ka penalizuar do thoja më shumë që të bëja edhe një hap akoma më shumë në karrierë. Unë jam i kënaqur me karrierën që kam bë, po do thoya vetëm të kisha pak fat ke dëmtimet, sepse 2 herë kam bë ligament kroçat. Edhe janë të rrallë domethënë ato lojtarë që me 2 dëmtime flasim në Shqipëri.
me 2 dëmtime vazhdojnë akoma futbollin. Prandaj them që jam I kënaqur edhe vetëm do thoja kjo puna fatit me dëmtime. Një lojtar që ka vite që luan futboll, mbulon pothuajse disa pozicione në fush. Çfarë ka munguar në karrierën tënde? A ke një peng të ftesën nga kombëtarja? Ke qenë te U21-shat? Kam qenë ke moshat, ke gjitha moshat e kombëtarës, vetëm ftesa nga kombëtarja madhe nuk ka ardhur. Normalisht si çdo lojtar tjetër e kam pas ëndër që të jem një pjesë e kombëtarës shqiptare, por që nuk është realizuar edhe kjo do ngelet peng, mendoj. Pse mendon që nuk është realizuar? Nuk e di, mbase edhe kjo që gjatë gjithë kohës kam luajtur në futboll, pothuajse pjesën më të madhe karrierës kam luajtur këtu në Shqipëri, sepse dihet tashmë që në Shqipëri nuk trajnerët që kanë qenë me vite pjesë e kombëtarës nuk kanë bërë pjesë lojtarët e Superligës. E prisja një ftesë kur isha tek Shkëndija, por nuk ndodhi. Në fakt, si e sheh këtë? Është një problem, unë mendoj personalisht që është një problem për futbollin shqiptar, që në kombëtare mungojnë kaq shumë element, të paktën nga kampionati. Janë shumë të pakt. Shumë pak, pothuajse fare, po. Kjo është, nuk e di, do thoja një mosvlerësim I kampionatit shqiptar nga ana e trajnerëve, duke parë se trajnerat gjithë kohës kanë qenë trajnerat huaj edhe I zhduk kampionati shqiptar si janë nivelin e duhur për të qenë lojtar I kombëtarës. Ti syrin tënd si e sheh nivelin e kampionatit tonë? Mirë, por në krahasim me vitet e kaluara, mendoj se ka një rënje të vogël. Ka një rënje? Po. Kush ka ndikuar, mendon? Formula apo? Po edhe formula, besoj. Shumë nga lojtarët nuk I pëlqen kjo lloj formule, na pëlqen ajo klasike që ka qenë gjithmonë, por që nuk jemi ne që e vendosim. Nuk mbaj mend të kesh folur për sezonin e kaluar, për sa I përket dhe ndeshjeve që lan pas, shkua deri në gjysmëfinale të Final Four-it, duke qenë se përmendëm pak formulën dhe po I rikthehem. Nuk je dakord me formulën, më tha. Po. Si ishte ajo ndeshja për të gjysmëfinale? Mendoj se na shongur pak aku aty. Thuhet. Shqip, por që këto janë, pse gjithmonë skuadra që humbet, ose është ajo mania për të vënë që na shtë haku gjithmonë? Po sepse ishim ekipi më dukshëm edhe në fush, ishim më lart se kundërshtarit, por që futboll jo gjithmonë fiton më I miri, do thoj. Ilir Daja, flasim pak për trajnerin. E ke pasur trajner edhe te Skënderbeu? Edhe në Kavaja. Edhe te Kavaja. Domethënë, gjatë gjithë karrierës e ke pasur dhe Ilir Dajën. Kam pasur pak e moshat e Dinamos. Si ke marrëdhënë me Dajën? Shumë mira. Janë shumë të mira. Për ndonjë lojtar tjetër, këto puna dhe analizave profesorit janë të bezdishme. Edhe për mua janë të bezdishme, normalisht se zgjasin shumë, me thonë drejtën, edhe profesorit ja kena thonë, po që nuk ka për ndryshuar ndonjëherë. Se më parasysh fare. Po. Okej. Por që mendoj se prej atyre analizave është edhe ky rezultati I Dinamos. A ka pasur ndonjëherë mospërputhje me mendimet e trajnerit, por ke heshtur për hir të ekipit ose pozicionit tënd? Po, ka pasur. Ka pasur. Ka pasur vërtet. Çfarë kritike ke për trajnerin? Nëse mund të japësh një kritik miqësor, absolutisht se. Po, nuk di tash sepse profja është, kudo që ka shkuj është dukur dora edhe, më thënë, ne mund të themi që mund ta ketë gabim në një gjë, por që del fush pasaj edhe është komplet ajo që çfarë thot profesori, pavarësisht se ne na duket e bezdishme, na duket e lodhshme, nuk e di, por që vetëm kjo puna e analizave do thoya që mos zgjasë kaq shumë.
Do shohim nëse ta merr parasysh, por kur sa ka marr gjithë këto kohë me ju. Nuk besoj që ka. Zor se ndryshon. Megjithatë ta gjej ky vit i ri ndryshe. Është vërtet një nga trajnerët më të mirë që ka kampionati ynë, edhe pse i ka inat intervistat, edhe s'na del kurrë për intervista, por shpresoj që këtu në 2026 ta pranojnë një ftesë edhe të na vi. Bruno, na flik pak për jetën tënde. Si ka qenë jeta personale me ato sportive? Sa ka ndikuar ajo personale me ato sportive? Jeta personale, thoja, unë jam i martuar prej 8 vite, edhe njohjen me bashkëshorten time kam pasur, më thënë, ne jemi rritur në një lagje. Okej. Jemi lidhur, jemi fejuar, jemi martuar, do më thënë, ka ndodhur shumë shpejt. Unë kam qenë vetëm 20 vjeç kur ne jemi lidhur, do më thënë, në fillim bashkë edhe pas ka më shumë se 8 vite. Po, jo, them, ajo në fillim fare. Që e njohur ka shumë vite, por që kemi bërë celebrimin, them, ka 8 vite. Do thoja që unë që 20 vjeç, më thënë, fillimet e mia të karrierës, unë kam qenë i lidhur, i fejuar, i martuar, se që në fillim që ashtu unë e vendosa që unë do jetë partnerja e jetës. Edhe kjo mendoj se më ka bërë që nga një anë tjetër të mendoj vetëm për futbollin, edhe për bashkëshorten time, mos të kem dalje dorë të vona, gjëra që e prishin pak edhe rendimentin në futboll. Ornela? Ornela. Sa mbështetëse ka qenë Ornela gjatë karrierës tënde? Shumë. Që në fillim shumë mbështetëse. Ne gocat kërkojmë çik vëmendje se na takon, me thënë të drejtën. Po me ju futbollistët është pak e vështirë për sa i përket, siç e tham, dhe karrierës që ju keni. Ka pasur ndonjë moment ku Ornela është mërzitur nga gjithë ai ritmi i ditës, rutina, regjimi? Jo, asnjëherë ka kuptuar gjithmonë? Gjithmonë ka qenë në krah meje, gjithmonë ka kuptuar, sepse e di sa i rëndësishëm është edhe futbolli për mua. Asaj nga ana ime nuk ka munguar asnjëherë vëmendja apo përkujdesja. Edhe mendoj se asnjëherë nuk është ndjerë. Okej, Ornela. Ma po, okej. Qartë, nuk e jetë. Bruno, kur do bëhet Bruno babi? Shpresojmë sa më shpejt. E keni në plane? Po. Okej. Ndërkohë, familja jote sa mbështetëse ka qenë gjatë karrierës tënde? Ashtu si edhe bashkëshortja ime, edhe familja ka qenë pjesë, domethënë, familja ka qenë e para. Absolutisht, po. Sepse babi edhe mami kanë qenë gjithkohës pas me, sidomos babi im. Në ndiqte në çdo stërvitje, në çdo ndeshje, kudo që luaja unë, vinte pas me. Vetëm kur shkova ke ekipi i parë i Dinamos, i thash mos hajde më në stërvitje, thash. E kisha kështu, edhe mbase edhe si emocion, ose nuk doja se që të vinte babi Brunos aty, a kupton, sepse duke jetuar në Shqipëri, flitesh edhe që unë kisha moshën akoma ke mosha dhe Dinamos. Ke unë 19, edhe luaja me ekipin e parë, nuk doja që të krijoheshin këto jo miku, jo këte, jo ande, edhe nuk e doja babin aty në atë periudhë. Binte vetëm për ndeshje, por që babi është edhe shumë emocional, edhe më mirë nuk e... Më mirë. Edhe stadium në herë nuk është... Nuk vjen? Nuk vjen, por jo shumë. Jo shumë. Edhe unë vetë nuk është se du shumë sepse nga to emocionet. Okej. Bruno, si ka qenë momenti jot i parë ku ke marrë ftesën për luajtur futboll, që ke hyrë në ekip, domethënë pas akademisë, që ke luajtur për herë të parë si lojtar, le të themi profesionist? Në çfarë moshe dhe si e ke marrë, nëse të kujtohet? Besoj se po. Kam qenë 18 vjeç. Kam pas moshën për të luajtur ke unë 19. Dinamo në atë kohë, për fatin tim të mirë, nuk ishe duke rënë nga kategoria. Ishe një ekip që
ishte duke kaluar një krizë. Edhe do të flas për fatin tim të mirë sepse nëse Dinamo do ishte ajo atyre viteve më përpara që thash unë që kishte ekipe lojtarët më të mirë, do ishte shumë e vështirë për mua. Fat që ishte Dinamo domethënë në këtë gjendje, dhe fati keq i Dinamos që ishte në këtë gjendje sepse Dinamo i ka dhënë tonin futbollit shqiptar me vite. Ndodhi që unë të afrohesha ke ekipi parë. Edhe në një ndeshje biles unë ndeshje me Kush ta solli atë ftesë? Ka qenë trajneri im Drejtan Mehmeti, që kisha ke unë 19, ai ishte edhe zëvendës trajner. Ke Dinamo, ishte bashkë me Artan Mërgjyshi, të dy. Sa po e la Faruk Sejdini, Dinamo. Në atë kohë dhe mori Artan Mërgjyshi me Artan Mehmeti. Ka qenë ndeshja ime e parë në stadion Qemal Stafa me Flamurtarin. Biles po rrifeshim 1-0, 0-1 për Flamurtarin. Edhe nuk mendoja se do futesha në lojë. Nuk e mendoj që shi po binte, unë isha në nxemje gjithkohës, e thoja pse më nxorën nxemje sepse unë s'do luaj, se nuk nga një çun i ri që se konceptoje dot, që të mendoja nga një çun i ri që të ktheheshe loja që ose të merrnin barazimin në ato kushte që ishin. Nuk besoj se trajnerët do më jepnin atë besim. Më thirrën në moment që unë futem në lojë për 5 minuta shënohet gol, 1-1, edhe aq mbaroi loja, 1-1, ishte pozitive. Pozitive. Super. Ndërkohë më thuaj momentin më të vështirë që ke hasur në karrierë, që do ta harrosh, do ta fshish nga memoria. Edhe më të bukurin nga ana tjetër për pastaj. Më i keqi dëmtimi do thoya. Okej. Dëmtimi i dytë. Në fakt, dëmtimi i parë unë kam kalu kur isha ke mosha të Dinamos. Nësa dëmtimi i dytë isha duke bëjnë kampionat shumë mirë në Durrës. Edhe dëmtohem ndeshjen kundra Partizane. Ajo them që do ishte më i keq. Më bukura? Më i bukuri kam shumë, në fakt. Një ndër. Pjesëmarrja në grupet e Europa Ligës. Dhe me Skënderbeu. Si kanë qenë ato momente? Na përshkruaj një çik. Ka qenë se një ditë rastisht po rria në shtëpi marrditin edhe hapëm një ndeshje Dinamo me Zagrebin edhe po shija pastaj po shija që ishte Bruno, ishte Elir Daja trajner edhe do të them për përshtypje që ende kishte Elir Dajan sikur çdoi kështu. Na tregon një çik ato emocionet. Për çdo lojtar është ëndër domethënë që të luajnë në ato nivele. Tani për konferencës është bërë e kollajt që të luash edhe në grupet të Europës, por atëherë Europa Liga ishte shumë e vështirë. Sidomos se kishte ekipe shumë më të mira. Ne në play-off hoqëm Dinamon e Zagrebit. Që është në Ballkan është një standardet më të larta që ka arritur futbolli shqiptar deri më sot, deri në atë pikë ku Skënderbeu shkoi. Por që ishte emocion i papërshkrueshëm. Do kujtoja një ndeshje në Kiev, në Dinamo në Kiev, ndeshjen e parë në grupe. Do thoya edhe një gjë tjetër, gjatë nxemjes isha kështu sikur s'kisha fuqi, si emocionet e mbase më mbytën emocionet, kupton? Sepse duke parë gjithë atë biles atë vit është luajtur edhe finalja e Champions League-s, aty më duket Real, Liverpool, nuk e di mirë. Edhe ishte gjithë ai stadium, domethënë u mendoja si do e luaj ndeshjen kështu, unë s'jam formë. Por në momentin që Rabi Ilbili filloi loja, kam luajtur 90 minuta të ndeshje edhe kam qenë kështu vetëm doja. Po zoti forcë edhe flutoroja në fushë domethënë, kur thënë. Ndërkohë do të bëj pak disa pyetje, ndoshta jo për të vënë siklet, por thjesht për të dhënë mendimin tënd si kapiten. Me cilin lojtar njëherë ke marrë më të mirat e Dinamo? Tani në këtë Dinamo që është. Me të gjithë kemi një grup shumë. Dinamo zakonisht gjithmonë ka pas grup shumë të mirë çunash, përveç se lojtarësh, po them çunash kanë qenë shumë çuna të mirë, edhe tani janë çuna të mirë edhe biles në janë në fush, duam të bëhemi të këshim, po nuk bëhemi do sepse aq shumë
çunat mirë janë aty, kupton? Kontakte me çuna që janë larguar ke? Po. Po, patjetër që po. Me cilët? Po them më i fresi Zabërgja. Okej, duke qenë se jemi të Zabërgja, nuk e fitoj topin art, çfarë mendimi ke? Ose nëse kishe një mendim ndryshe? Shiko, mendova se do ishe mes Zabërgjës ose Regi Lushkës. Regi nuk ishe, thash Zabërgja ose Devi, por që vendosëm për bekimin. Dalim pak tek vlerësimi i lojtarëve. Ke vite në futbollin shqiptar, e njeh shumë mirë. Mendon se lojtarëve të cilët kanë një nivel, kanë një karakter në lojë, janë lidera në fushë, i mohohet ndonjëherë vlerësimi? Si ndihesh ti? Se unë në syrin tim e shoh, po, ju si lojtar si ndiheni? E vërtetë është që ka momente që nuk i vlerësojnë, por që në ato momente nuk e di, duhet të rujmë edhe gjaktsotësinë, të thoj. Absolutisht. Se nuk fitonin ndryshe asgjë. S'ka asgjë. Thjesht forcë për të ecur përpara, për të treguar që kush je vërtet. Nëse do t'jepej mundësia për të shkuar në një tjetër ekip nga kampionati ynë. Nëse do ta lihet Dinamon, e përjashtojmë Dinamon. Pyetje e vështirë pak jo. Nuk e kam menduar në fakt. Nga cila ekipe ke pasur oferta kur ka qenë merkatot? Kam pas nga Partizani, Tirana. Tirana do më pëlqente prej tifozërisë, në fakt që ka. Nëse do të vinte një fjesë ose nga Tirana ose nga Partizani, do zgjidhje Tiranën. Po. Po, edhe në këtë gjendje që është? Pastaj ngelet. Pastaj si fillimet e tua që futet Dinamo në një gjendje jo të mirë, ashtu është Tirana tani. Do më thuash nga një fjali për 4 ekipet që janë në momentin rënditje të kampionatit. Nga një fjali për secilën. Unë do hap pak rënditje, ose nuk do t'i marr sipas rënditjes, por do marr 4 ekipet e para. Atëherë nga një fjali për secilën. Për Ignatian. Ekipi mirë është edhe kampiona në fuqi, është ekipi që duhet mundur. Është ekipi që duhet mundur. Dinamo. Thash po i marr sipas renditjes. Po, ekip mendoj ka ekipin më të mirë dhe ekip më i pjekur se viti i kaluar. Okej. Elbasani. I rrezikshëm do të thënë. I rrezikshëm. Vllaznia. Ka ekip mirë edhe me cilësi brenda. Trajneri sipas Brunos, trajneri që flet shumë, por nuk ka vepra në fushë. Në kampionatin shqiptar. Sa di, nuk. Tani një emër mund ta kesh. Nuk kemi asgjë personale me asnjë, është thjesht një intervistë që është mendimi personal i secilit. Po dhe mori personale, tjetër e më mirë. Nuk besoj se ta marri. Pastaj kush e merr personale, unë mendoj gjithmonë për intervista kush e merr personale ka problemin tek vetja. Kështu që se fundja është mendimi i gjithsecilit, shpreh atë që mendon. Asgjë personale nuk kemi me asnjë këtu. Pastaj nëse ti s'do ta thuash, ndjesh siklet s'është problem. E kalojmë s'është problem. Jo, ku dëgjon se mos dali keq, prandaj po Ardian Nuj. Okej. Mendon që është trajneri që ka më pak, ai tani ka ardhur në fakt kampionatin shqiptar. Normalisht duhet kohë, por që më shumë, po, duhet kohë. I duhet kohë. Trajneri që ka më shumë vepra në kampionatin shqiptar. Ilir Daja patjetër. Okej. Jemi në vitin 2026. Çfarë do dëshironte Bruno nga ky vit? Çfarë pret nga ky vit? Objektivat që ke? Ta dalim kampion me Dinamo. Edhe inshallah me shpresë Zotit sa më shpejt bëhem baba. Shumë bukur këtë fundin njëri ta uroj me shpirt, absolutisht atë të dytën ta uroj. Po jo me shpirt. Bruno, për sa i përket edhe finales që ju thatë, shpresoni që të jeni në finale, si e vlerëson këtë formulën që me përgjithësimin e pikëve tani? Ndryshe nga ajo e Final Four-it vjet. Mendoj se është më e mirë se ajo e. Mendon se është më e mirë? Po, e vjetshme. Sepse
vjet ai ekipi i vendit 4 mund ta siguronte vendin e 4 javën e fundit, Okej. edhe mund dilte kampion. Ndërsa këtë vit është më ndryshe. Ndonjë kritik për ekipet në kampionatin shqiptar ose për arbitrimin ose për në tërësi si ishte Bruno ndeshjet? Për arbitrimin do thoja vetëm t'jenë 50-50. Nëse Dinamo atë nuk dum as na favorizojnë, por që t'jenë 50-50 edhe besoj është më bukur për futbollin. Okej. A është Bruno romantik? Jo shumë, do thoja. Të bëj një dedikim Ornelës. Ai sa je ti romantik? Në kornizat e tua. Të dua shumë edhe do të dua shumë deri në fund jetës. Shumë emocionuese. Kështu që je romantik, bëri maksimumin Ornel. Bruno, shumë faleminderit, ishte shumë kënaqësi. Fjalëja e fundit e dua për ekipin, për Dinamo. Një mesazh të gjithë çunave si kapiten edhe si lider që je. Të vazhdojmë të punojmë sa më fort, që siç kemi vazhdu, siç kemi qenë deri tani, edhe shpresoj që gjitha objektivat që ka klubi, që ka presidenti, edhe ne bashkë gjithë si lojtar, ti konkretizojmë me fitimin e titullit kampion në maj. Faleminderit e njëherë, ishte shumë kënaqësi, uroj shumë suksese ty dhe Dinamos. Ndërkohë faleminderit ju që na ndoqët, mos harroni bëni subscribe në kanalin e YouTube-it dhe shihemi në episodin tjetër.